diktatori Enver Hoxha, që ka mbajtë një fjalim atëre, dhe që, le ta themi këtë, bëri shumë mirë që ndërpreu marrëdhëniet me Jugosllavinë në 81-shin për të solidarizuar me lëvizjen e studentëve të Kosovës. Dhe u bën marrëdhëniet, shkuan në zero. Dhe ka mbajtë një fjalim për një far Sinan Asani që ishte kryetar, mos harrojmë që ishte edhe partneri kryesor ekonomik i Jugosllavisë. Ishte kryesor dhe aty filloi uria e madhe, themi një nga arsyet që pasaj u rëndua se me Kinën ishin prishur, me Perëndimi nuk hapte fort rrugë me këto kërkesat që kishim neve Klering. Jo me Kleringe me tjera. U prishe edhe me Jugosllavinë, nuk vinde me Obodini. Po. Kuptor dhe ele përfaqet zez. Ama ka thënë këtë Sinan Asani, që ishte, më duket, kryetari i lidhjes. Edhe kryetari i presidencës. E quajti qen sërb.